Kuqeni. Shifi, shifi kofshët e ashtu. Nuk kuqeni, Po, bie që jam e shtosh unë. Kuqeni, thjesht, s'ka qenë. Po pse? I bie që jam dhe unë. Edhe poshtë kofshën, edhe pulpat. Po, po, po. Po kur thash makarona italiane, ngela tu i thonë mos i ha makaronat, makarona ha. Shi, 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 bo si fërkohet. Nuk e përballoj dot si si Herkuli, Tani Herkuli. vazhdo si Ulik sa po të gjejmë në e... S'e kuptoj fare këtë gjë, më shkatërron. Fillova si Aleksandër tani. Ke turnin e Aleksandrit. Vazhdon si Ulik. Po si e lejove atë me të ly ai ty? Të kapi, ë? Të kapi thot befasisht. Ashtu të kap gjithmonë Se ai. kapi E kapi më vonë. Jam fine nga mendja. Pra më ndja hollë, shu i bje, fine. Shëndes grupin tim TNT që e dua shumë me këngën e Nirvanave. Ngoni. Edhe unë kam aty kur e përshëndes me këtë rast për ato kostume që më ka sjell papani. Edhe me Vlanin, edhe me Vlanin për këto rrobet e banjës e përshëndes. Mësollën. E, mos ne kishe çu këto rrobet e banjës, kishe dhoni vot. Kisha dal dac fare. Megjithatë s'ka gjë, s'ka gjë. Faleminderit shumë pse. Ke nevojë Po për pse vota, thua dac, kur daci ti je ka- presidente e Shqipërisë. Ka peliçe. Shiko, ke kërcymja kisha qef shumë se thonë që s'di me kërcy, kupton? Po ke qenë ai dac pa peliçe? Ky Daci s'di me Ti s'di me kërcy. ky s'di me kërcy Michael Jackson, thonë mu s'di me kërcy. Ti qa i tha Ajo, me, vetëm me lëkurë. E, si quhet e? Se di, se më U, që macja ajo. Ah, sfinxha, sfiksi, Është Sphinx quhet? sfiks. Ah. Ajo Po të dorë me pare. Ashtu e gjikon, ha? Po po. Edhe thonë që janë macet më puçi puçi. A? E ka pas shoqja ime Perla që të dua shumë, që bën tatuazhe. Perla tatu edhe e mori. Unë kam iden, kisha frikë se më do ta mbushte me tatuazhe. Fiks. Moza! E pra ne e mori ashtu, ha, kupto? Qa O Moza, mos u trego kaq mendje let. Qetësohu, qetësohu. Kush ja mori këmi? Mori jo, më merr, më merr. Ma mori, ma mori, Si? zemrën e mu. Jo, jo, faleminderit shumë. Nuk kërceva unë qafë në qafë më rom. Kërceve ti me tanën tate. Ta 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 I fut edhe gishtat në bel. O Ju mos më bëj ta hap gojën se të shkri aty ku je. O dac fruri. Qa ndodhi me qa Të i tha? shkri aty ku je, more vesh O apo jo? dac fruri. Bip qorre. O dac fruri. LGBT, ne të dyve. Oh, E qa kami, sikur qa po i jo thash. pra se nuk jam Ti e bërë ke shkruajt- homofobe. Ti e ke vlla. shkruajt me mball lën. Ua, sa qef, ku? Se se kam parë. Tha je shëndosh, kështu që Si kaq shumë. Mos e kaq hapni shumë krahun domethënë është aty kjo? ku nuk duhet, se ju shkri aty ku jeni në vend. Ua, moj mami. E, mamin, mami s'të bo dermon pasaj. Kaq po të them. S'të bo mami dermon aty. E po atëre, mos ma lyj atë se do ta lyj Hajde vet. mos më çaj atë që Do ta e kom lyj vet, zakon. kuptove? Po. Ulu aty Ua, sa edhe shoj serioze nga që ka rrigës, kjo atë punë. bëj ti. Ua, nuk e dija që qika kaq Pip serioze. qorre. Ua, na çave kokën shumë. E, ta çaj unë Apo kokën me ik tash një gjë ti, tjetër. bër bër Nuk mos i merr bëhen kaq batuta seriozisht gjëra. Po, mos e zgjat më, mbylle. Tu dha në pishinë. Kaq e thjeshtë. Mbylle. Tu dha në pishinë me gjithë Mbylle. mikrofon dhe paguj 3000 euro Mbylle në se fund. pastaj qahesh kur godazin tjerët, mbylle. Nuk qahem asnjëherë se jam qa aty. Je e para që gërvishti. Ej, Po të del era, po u gërvishte shumë pastaj. po qa herë më del më? Hajde, mbylle. Po herën time e ke Qepe. provu ti 100 herë. Qepe. Qa të herë kam unë. Qepe. Qepe, Shko pun qepe. gradat dhe bëj ti. Ha, më mjaft tash i se lenam. Mos më çaj atë E ke që marrë s'qahesh. seriozisht. E, kështu që kaq. E, mirë. Qepe. Sonte do Shkriu flej aty ke dhe ky. më shoj karrigës, Se atë e kapët nga gjitha anët. Ta Ku do- vallake. Me këtë kam për të flej sonte. Ai Publikisht po struk e ke, them. trof kultura aty. Po e them publikisht, Trofshi ja plas, librat, plas, trofshi plas, plas, poezit, plas, trof plas, kultura. Plas, plas, Po ti plas. ke fantazi. Qa të fantazi çmendur. kam? Fantazi kam, s'kam gjë Hajde tjetër. mos më thoni kujdes mikrofonin mu ju. Aty Lej me ku çaj jeni. sa doj se jam mësu me sharje të këtij së po përshtypje Jem këtë mësu hy ti me këtë sha, ide. për anej. Për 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 për. Ah, për Ah. porrin e ke mrapa kurrizit ti. Qa kam unë? Atë, Qa kam mo, qa kam? mrapa kurrizit e ke për porrin ti. Për përrin? E, Ua, po unë vdes për për. e, atëherë mos ha shumë, se të bë dëm. A, ma, sa të rënda i ke këto për Mos ha formatet. shumë, Kam thonë. Me mu kujdes, qa O Liri, për zotin se çaj kokën fare, se çaj llap ti. Llap, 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 llap. Nuk e çan kokën, maj peshën e fjalëve pastaj. O hipo, llap, llap, llap. Në qoftë se nuk çan kokën, maj po. peshën e fjalëve, kaq po them. Ça peshë fjalësh po maj mo? Ashtu dhe. Po ikër se shaka bëra. Po shaka bëra re, sikur ça bëra. Del si për ujë, si... E ça ka që thash? I pupël ti. Pse është ndaluar fjala homoseksual, s'është ndaluar? Hajde, mu mos ma drejto. Jo, mos ma drejto. Mu me konotacion negativ quhen batuta homofobe. Gratë, kërce me gratë, atë bëj ti. Se i ke gustot shumë çuditshme. Gjitha gustot e çuditshme i kam. Maj, po, atëherë mos i krahaso njerëzit me veten dhe mos përgjithëso asgjë. Se ti ke vesin më të keq botës, ti botën e përgjithëso me veten tate. O zemër, po me ça ta përgjithësoj a veten kam, s'kam ndonjë gjë, më jep një vete borxh ti, më jep veten tate borxh. O Liri sa mirë ta bora, o Liri sa mirë ta bora, o Liri sa mirë ta bora, plas, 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 puf, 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 një vete syze. I kam firmat, ke 63 vjeç, s'ke 63 gram. Nuk i kam bërë akoma, plas, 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 plas. Jo, jo, ka sytë. O gomar me brek. O çavo, o gomar me brek. O gomar me brek Italie. Ti je elektume komplet. O, e, ndihmoni me sharje, ju lutem, ndihmoni me sharje. Si ça ti them? Ti je elektume, me sharje, po fillove me mu me sharje. O, hipopotam, ke dal nga pylli që ke mbrapa. Të del ters. Ej, o hipopotam, sa ke dal nga pylli që ke mbrapa. Po mbaj brekët era bretkoc. As bajka hipopotamit nuk je ti. Pa, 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 i, sa letrare i ke, gjej sharje tamam. Pa fantazi. O, shoku i ponit! Vetëm bishti të mungon, po e ke përpara. Kujdes nga bishti atë. Prisi ta gjeta. Ti ta... O, viçi vaniles! Po je rrit shumë, je dhjamos. Prit tjetra tashi. Prit, gjeni një sharje, ju lutem, ndihmoni me sharje. Jo, s'ke nevojë për... Kjo është kultura jote. Vazhdo se kjo është kultura jote. Tregoje. Prit, na nxiri poezi tjetër. O kotec me gjel me dur njeriu. O kotec me gjel, o kotec po qielli me gjel me dur njeriu që e ke bo vet. 10. Vazhdo. Prit se do gjej tjera, ça ka bo tjera. Mirë. O ti që i ke hyp komarit. Kalamaja boll tani. O ti që i ke hyp edhe komarit, ke dalë shëtitje. Kalamaja. O Sancho Pancho me komar. 10. Stop tani, stop. Prit, gjej një tjetër. Prit, gjej një tjetër. O ti që po supë pule dhe shëroj gjithë kapanonin. Qoftë kultura ty. 3. Pul. Prit, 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 prit. Supën e bëj me ty unë. O ti që po kafe turke vetëm për gratë. 10. Supën vetëm me ty e bëj unë. Prit, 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 tjetër, tjetër, dale gjej një gjë tjetër, prit, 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 prit. Ça ka vu aty ke ke unë atë katrën. O ti që ke vu kanaçe floriri sipër krevatit. Budallaqe. 10. Njësh. Zhab. Njësh. Po, O po. ti që del me lopat që më pesë pjesit. 10. Atë gishtin. Prit ta gjej një Kujdes se tjetër. diku ta fus apo jo. O kalamaja, stop pra tani. Më gjej një sharje mi. Po jo, i O ti shoku i ngushtë i Saros. 10. Sharjet. Dale gjej një gjë tjetër, ça gjej. Vazhdo mos a jepi, je shumë mirë me krijimtarin. Dale, dale. Po, ngrit lart. krijimtaria, O ti që e ke vu Romirin gjumë, aq, aq keq ti me sha sa Romiri po fle. ajo. Pra një budallej si ju e dorë drogasin. Hajt po të bëj dysh. Shko ardhë ti mu zhduk atje. O ti që ose çaj koko fare ku në ti. O Moza. Ashtu ti, me dy O, Moza. gishta ti, ë? Po tani, Je mësu me ti, a dy do fakt, t'ja s'ke japësh faj. përshtypje të mirë Ginit apo jo? Ai ka frikë tani mos ja bën këtë edhe ati. Ginit ja direkt ja bëj tash. A pra ulu tani që sa se ai ka nevojë për qetësi, s'ka nevojë për stres. Më fal, ku e do, Le- ku e do le- puthjen që do t'i jap Ginit le- çfarë zone? mo- Jo, s'dua s'dua asgjë, unë po them Po ulu sigurisht që qetëso. s'do ti se do ta puthësh vet, po do ta puth vet. Jo, faleminderit. Ja, ja, ja. Unë atë... Tani ulu qetëso, Ti tash. se ndryshe ai Ej, o do Liri, shikoj mërzitet. pak të skenën, shikoj se Hajde do më qit mirë. gishta tjerë përpara turinit. O Liri, shikoj çik të skenën se do mirë. O Ilir. Hajde më qit O gishta Ilir. para turinit tim. Më qit për Ti e lyn, unë e puth. O Liri, Ashtu? Dysh, ë? o Zhaku, Zhaku, shikoj një sharje tjetër. Ç'është një gjë që ti e lyn dhe unë e puth? Ah, ly, ly, ma bëj gati. Kore, pirë. Është gjel deti, Moza, gjel deti është. Oh, oh, Gjel deti i pjekur në furrë. oh. Kaq kisha unë. Është dallandysh, dallandysh. Ke pa dallandysh? Po, po. Me gusht bardh? Mu më thu kujdes mikrofonin. Po kësaj që i thu? Unë nota vura, ç'ke? Note vurë, ë? Ua, moj mami, u shava, u karamova, u knaqa. Pa, tash i do bëj banjo diell më shumë e qetë. Jeni Se mësu me bëni kisha, kështu, më ju, burrë, jo. pse? Prandaj i qisni shpesh. Atëherë mbaroj, mbaroj keni pas kopshti ngop. pa drek, mbaroj. Moj shoqja Sara, bëni plazh ju lutem, shijoni, shijoni. Mos po më le ta shijoj mimoza. Ajo, unë nuk naqa, pse me? Po ti e kuptoj. Po ti Bo këtë çikit do. diferente, bo çikit diferente Sara, bo çikit. Ti u knaqe, unë e di këtë. Bo çikit diferente. Spektakolo! Ti mezi po e pres. Po mundo, Spektakolo! mundo të bësh edhe Mezi po një e gjë pres. vetë, jo vetëm të kënaqesh me spektaklet e Spektakul, tjera. spektakul. Po ti tash i mozën e kërkon, se ti e shaja sot e lavdron. Ti ç'ke ti?